Jemi rikthyer pas publicitetit në ekranin e ABC News me edicionin informativ. Shtyhet seanca paraprake për kalimin në gjykim të inceneratorit të Fierit. Do të lidhemi në këtë moment me kolegun Ermal Via, i cili do të na japi më tepër detaje. Përshëndetje Ermal. Për erë të tretë, në fakt duhet thënë që seanca paraprake sa i takon hetimeve të nisura për inceneratorin e Fierit është shtyrë pasi në fakt ditën e sotme një nga avokatët mbrojtës të një nga personave të akuzuar për këtë dosje nuk është njoftuar sipas formës së durë ligjore, ka thënë gjykata, dhe për këtë ka shtyrë seancën për datën 15 shkurt në orën 9. Pritet në fakt që seancën e radhës, dosja për kërkesa prokurorisë të shqyrtohet sa i takon kalimit për gjykim të dosjes në lidhje me hetimet e nisura për inceneratorin e Fierit, ku prokuroria akuzon 20 persona, mes të cilëve edhe ish ministrin i Mjedisit zoti Lefter Koka, ish sekretarin e kësaj ministrie Alçi Bllako, apo edhe Arben Dervisha, në cilësinë e kolaudator të punimeve të inceneratorit të Fierit. Për këta persona, prokuroria ka ngritur akuzat e shpërdorimit detyrës, pastrimit të parave apo dhe korrupsionit të zyrtarëve të lartë. Në fakt, do të jetë gjykata e cila do të vendosë në rast se do të pranojë kërkesat e prokurorisë apo do të kërkojë organin të akuzës plotësoj hetimet dhe të po themi të shtyjë plotësimin e kësaj dosje. Ditën e sotme, siç e përmenda, kjo seancë nuk është zhvilluar pasi një nga avokatët mbrojtës të një nga personave të shpallur kërkim bëhet fjalë për italianin Giuseppe Cefalone. Nuk është konfirmuar në gjykat, pasi nuk është njoftuar në formën e durë ligjore. Për këtë seancë do të zhvillohet në datën 15 shkurt, ndërsa ditën e nesërme pritet që të zhvillohet një tjetër seancë paraprake për kalimin apo jo në gjykim, por sa i takon këtë radhë dosjes për hetimet e nisura për inceneratorin e Elbasanit, ku përveç Kokës dhe Bllakos janë të akuzuar dhe 8 persona të tjerë si të përfshirë në këtë skemë. Ndërsa duhet thënë jeta që ditën e sotme në ambientet e prokurisë së posaçme kanë zbarkuar le të themi punonjës të gardës së Republikës, pasi prej korrikut të kaluar në një vendim të qeverisë, institucionet e rëndësishme së veçantë, sikundër janë prokuria e posaçme dhe gjykata e posaçme, tashmë do të ruhen nga garda e Republikës dhe prej ditës së sotme efektivë të gardës kanë zbarkuar për të marrë detyrën për të ruajtur këto institucione të rëndësishme së veçantë. E kuptoj. Të falenderoj shumë për informacionin, Ermal.